Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka propozuar vendosjen e masave administrative gjoba për disa parti në vend që si pas saj kanë kryer shkelje ligjore mbi shpenzimet elektorale në zgjedhjet e 25 prillit 2021. KQZ ka propozuar dënimin me 5.5 milion lek të reja për Partinë Socialiste, ndërsa për Partinë Demokratike 700.000 lek të reja. Sipas KQZ, partitë që janë ndëshkuar me gjoba kanë tejkaluar kufirin maksimal të shpenzimeve për fushatën zgjedhore nga kandidatët dhe subjektet politike. Marrjen e masës administrative për Partinë Politike, Partia Socialiste e Shqipërisë me gjop në masën 500.000 lek, si pas lejnë 173.3 të kodit zgjedhor, marrjen e masës administrative për Partinë Politike, Partia Republikane me gjop në masën 500.000 lek, Partia Demokratike me gjop në masën 600.000 lek, si pas lejnë 173.3, Partia Socialiste e Shqipërisë me gjop në masën 5.000.000 lek, si pas lejnë 173.9 të kodit zgjedhor, detyrimin e Partisë Social-Demokrate t'i kthejë KQZ shumën prej 1.629.360 lek, pasi ka marrë para nga buxheti shtetit dhe nuk i ka shpenzuar, të paktën sipas deklarimeve të vetë partisë. Detyrimin e partisë Lëvizja për Zhvillim Kombëtar i kthej KQZ shumën prej 55.166.74 lek, e partisë politike Fryma e Re Demokratike t'i kthej KQZ shumë 485.332 lek. Vendimin dhe fjalë vijnë pas auditimeve të ekspertëve ligjorë.